Avokati Lefter Kokës kërkon ndryshimin e masës së sigurisë ndaj ish-ministrit të Mjedisit, i cili prej 10 muajsh mbahet në paraburgim në pritje të një vendimi lidhur me rolin e tij me impiantin e përpunimit të mbetjeve në Elbasan. Avokati cilësoi vendimin e së premtes ndaj klientit të tij si absurd. Ai është në kushte të rënduara shëndetësore, siç jeni ndjeni ditën e premte, kjo gjykatë vendosi të rrëzojë kërkesën për zhvendësimin e masës për sa i përket incineratorit të Fierit, pavarësisht se administroi mendimet ajo më pak se 5 ekspertëve që konkluduan që zoti Koka është në gjendje të rënduar shëndetësore, gjendja e tij nuk mund të vazhdojë pra të mbahet në paraburgim. Gjykata pavarësisht këtyre konkluzioneve, me sa duket mori edhe rolin e mjekut, ekspertëve dhe vendosi ta rrëzojë kërkesën. Avokati tha se Lefter Koka mbahet në paraburgim padrejtësisht dhe në diskriminim të plot për veprat të cilat kanë ndodhur para 8 vitesh dhe të gjitha dosjet administrohen sot nga prokuroria. Vijimi i mbajtjes në burg në këtë mënyrë, në kushtet, ju thash, të rënduara shëndetësore, është tërësisht i padrejtë. Në gjykimin e themelit do keni mundësi të dëgjoni të vërtetën e zotit Koka, faktet dhe argumentet që keni dëgjuar deri tani, të cilat deri më sot janë bazuar vetëm mbi atë kallëzim politik dhe vendimarrjet e gjykatave duket kanë zgjedhur atë rrugë, pra rrugën politike. Në vim avokati bëri me dije se ai dhe ekipi i ligjor do të kërkojnë dërgimin e çështjes në gjyq. Do të kërkojmë sa më parë që çështja të shkojë në gjyq në themel, ai nuk mund të vazhdojë të jetë në kushtet e paraburgimit i vetmi person i cili u ndalua që në momentin e parë në shtëpinë e tij dhe ka pritur me qetësi ndalimin, hetimin, por sot janë më shumë se 10 muaj në ato kushte shëndetësore ku në një shoqëri demokratike apo ku ligji do mbizotëronte, sot ai do të ishte i lirë. Më tej avokati paralajmëroi se në dritë do të dalin fakte dhe të vërteta që nuk janë dëgjuar.